Debatet politike me zbashkis dhe qeveris kalojnë kufite njërzores duke prekure dhe të vdekurit. Zyrtarish bashkia tiranës nga sot nuk ofron shërbimin funeral për kryë qyteta si që të nga jeta. Tre dit më parë në kretari bashkise në Bozdo, deklaroj pa fuqin e institucionit të ti ndërsa ju kërkoj banorve të tiranës që për shdora zdekje nga sot të drejtojnë zyrës u kryeministrit. Do t'i kërkoja të gjithë familjarve që me zdimjes të tyre të drejtojnë zyrës u kryeministrit për të marrë një zgjidhje sepse Kërën Ministri unë i ka të gjitha mjetët në dorë të shblokoj budgetin e bashkës të Iran. Por pavarësish postit në gjurave politike apo betejave me institucioneve, njëri është i pa fuqishën për balë vdekjes. Banoj që meren me biznesin e luleve pranë në dy varezave publike, tregojnë se edhe sot janë kryer ceremoni mortore në shardë dhe të finë. Njim ka qenë asajone. Ka di që arrinë në ndimlet. Kemi parë, dy, tre. Po di e kishtë? Po kishtë. Sa ceremoni? 4, 5. Këto fakte po unë edhe drejtori shërbimit funeral në bashkin e tiranës Besim Kuka. Jashtë kamerës a i tregon se ditë në sotme janë darë nga jeta 5 persona. Tre janë vendosur në variza familjare, ndërsa dy si pas drejtorit Kuka në toka të prenotuara më parë. Në mënyrë të palishme dhe abuzive, familjarët paguen për të zën një vënd në vareza. Mendim e tyre kemi filmuar disa varet improvizuar pa emra, ku familjarët të ndryshmë kam prenotuar tokën para vdekjes. Pagesa në ndorë për një varë varion nga 50.000 në 100.000 lekë të rinjë. Biznesi me banes në fundit ka vite që aplikohet dhe jo vetëm në Tiran. Por muajt e fundit, bashkja e kryqytetit është fokusuar të këblokimi bugjetit nga prefekti, që si pasaj, lapa shpronsuar 35.000 metra katror tokë për vareza të reja. Ndërko për të prefekturës deklarojnë se qështë e varezave, po përdore si presion dhe e blokimit të bugjetit dhe projektit të zjatimit të bulevardit për institucionin e prefekturës. Vendimi Këshillit Bashkiak për shpronësime ka qenë i vitit 2013, ndaj edhe fondi për hapjen e varrezave të reja nuk ka lidhje me buxhetin e këtij viti.